Oj, qyqe. Qa ki, more? Veç ktheu qanej, qashtu. Një papuqët të bardhë, një të kuqe. Jo, ka me një kom të bardhë. Një të kuqe, peshe. Mëre, ma Qysh mor, jene mur një ki mirë, faris, qysh të jene dojnë në ma një kish mirë. marrë. Shemi mur ki faris. Mur ki. Tu dojve që i kom shti në kom, kur erdha që të qapisha një, bo, qa me bo tash? Jo, jo, Qa i Me ki këtu mama. këto papuqe, tha A një e peshe? bardhë dhe një e kuqe. E, po mësysh, po mësysh kjo. E, Edhe i kom kombinu, a peshe po ki po të shoh se ti detajiste. detajiste, kështu i E, kombinon. Lira jonë një bonuse me një kom të bardhë dhe me një kom të kuqe. Po, pro, Dul një tekst të një kongës. dul Që? konga për ty me, he, me ke. Mëre, qa merë mare, që i fëllëm qasaj gruje, Pse të erdhë more? Pse por dhe? Pse po mbe? Nuk të posh më të niva. Ti jam e të nime as, po t'je more mu more me ta. A një qenë po të bëj mo nervoz, po që ti me kish. Hajt, nisja. Zoti e krijoi grun për me dasht. Pa? Qatë moment që ja ka kthy fjalën burrit, Zoti e ka beku edhe me një dashnure. Njeriu e shpiki zjarin për t'i djegur furrat. Zoti e shpiki femnën për mi djeg burra. Jo! Mere dhe men se është i lumtur një burr me një gru. Po. Po mi pas dy, shash, tris me i gëzime tre. Ku ka me jetë bashkë që ajo, tha na kalli Jo, që kja. dhe, jo. Merë me merë mu ky jemi. Po, Po më thot, tha, po merë në thu natën. pse kishe? Dhe me këpo kërhati. Tash normal. Po! Tash normal, tash që po marrë në thu, s'po më shtellavat rregullisht. Vëllë mirë, o qëra jo. Ik brat, oh, bre, tu orë të të njoni. Që, që Po, ku pas ka? çka? Pa ma së më falë mërin durë se jam të ngu qa pa më thot. Ha, Hec, hec, i ka tje bre. Pa më thot, valla kisha flajt me ty një natë. u. E thash, e valla ty bes ki flajt, se për me flajt të mbur jam me mu si kinq, fmija i driqit. Qere. Valla, qysh janë bo qëta fmit e sodit. Allah, Allah, na jem kejt si lepra janë bo. Po, a? Ja bori, ja seks, tjetër sen s'di. Vallë mirë, po të... Po më të thëmë ti tamit. He, Allah ila ma ble një dhurat për ditë lindje, po që zgot një vjet bre, po, ma po. blejti. Ha, Kalendarin. një vjet dhe ta marrë një vjet. Unë me kur s'kom veta e ki burin gjeloz? Ma shumë nervoz se gjeloz. Ha, Shumë nervoz se gjelos. Oj, qa gjeloz se as ka straveca së më lënë me qirua na. Po, vallahi. Po, unë e pi thom këtina temit, a din, për me ja mot diapazonin. Po? Tash, hajt tash veç këqylja u zgjanu pak se krejt i ka të shtalla lëbe, të knusi, të pula, Si në mal, zakonisht. me kafsh, po. Si zakonisht. Pja boj apet tash, hajt zemër do vargjë dashurie apet. He. Ja nisi. Po? Unë për ty jetoj. Unë për ty vdes. Boll mirë. Unë për ty lopën me gjithë veç e shes. Oj shpirt, oj drit, oj zemër, o yll. Ti je kafsha ma e mirë në pyll. O, zot qarkohe orë. E? Nuk e dën as gruja burin e vet pa e pas një dashnore. E, po veqëre. Burri i martum është si ujku. Pse kishe? Se gjithë ditën e lu me e një kësël kuqe na kësha me hanë gjyshën. O, zot që shuar kjo ku. Ha, Ty na here buri, po nej ke 20 vjet e maj ke grun në shpe. po. Që tash gruja, ja nis punën për një vjet e përzën burin për shpije. Edhe mos e përzon për shtëpie, ja lyp do pushimet shtrejta, Abu Dhabi, Dubai, po. dika kështu. Jo, po, valla. Një me a ki me shku najkon pushim? Qysh jo? Qysh jo? Ku? Po mendja po më thotë në Florida. Ah. Trupi kështu, a din që ka më në të mirë, kështu t'jesh, ma një që dhe Po. maicën e rekla, për shënë, një maicë Po, me shnet, me Po, jo, shnet. jo. Shnet poqi. Trupi po më thotë në Maldive. O, Kuleta po më thot përzie pasulën ma shpejt se të dëgj. E kom dhe bre një dësh, mirë. Romano Battaglia. Po? Ai thot, nëse ki zanë vend në zemrën e dikujt, atër kur nuk je vetë. Bravo. Hajde, natën e mirë. E, prezent jemi të gjithë shokët dhe shoqet e klasës sonë e 4 D, të cilët vim nga shkolla Mihal Grameno të Fushë-Kosovës. Në emrin tonë personal dhe të gjithë shokëve dhe shoqeve të klasës, ju falënderojmë juve dhe Xhaxhi Naim për ftesën e bërë në emisionin tuaj ODN. Para se të performojmë, dua Para se të performojmë, dua ta përshëndes drejtorin e shkollës tonë, Ismet Gashin, i cili njihet si punëtor dhe ndër drejtorët më kreativ. Si dhe një falenderim të veçantë, me shumë respekt dhe dashuri për mësuesen tonë të dashur, Luljeta Bardigji Bogujevci, e cila e cila gjithmonë mundohet të na rritë në dije, por ashtu të bëhem qytetar të përgjegjshëm që të kontribuojmë për vendin tonë. Siç është edhe kjo valle të cilën e kemi përgatitur me rastin e ditës së paqes.